Përshëndetje, jemi rikthyer këtu në emisionin tonë, mirë po, jemi në këndin tuaj të preferuar të Facebookut, aty ku ju lirësht mund të bëni pyetje në fanpage-in tonë Një Kafe me Labin në Facebook, për mysafirin që ne kemi, e për ata që kanë qenë aktiv që shprej orëve të para të mëngjesit të ditës së sotme, kanë pas mundësinë me kuptu edhe kush është mysafir, po për ata që ende nuk e din, po e të prezentoj me një herë, edhe pse e di që sa po tash ne e dini dhe vetë kush është. Në cilët kemë këtu Besfër Doka, mirë se erdhe. Mirë dita, mirë se ju qeta. A dura me tregu kush është për kujdes për lukun tim? Për lukun tim është për kujdes mami im, të cilin e përshëndes shumë. Faleminderit shumë për mamin tënd që t'ka bu që ka së një mirë që t'u do në emision. Faleminderit. Okej, Besfër, të fillimisht ndoshta është e rrugës edhe është e mirës me ju kërku falje gjithë aty në shikuzve që ndoshta irritohen prej zonit neve dëve sot, që të dytë jemi me grip, po ku ha e bënd vetë ndryshimet e kuhës? E ishtë dash me tregu publiku të që ke insistu ma zonit ku më tonë që jam me grip, jam me ftofën, këqore qësh jam dhe edhe kina bisedu në telefon, dytë kina qenë smut, dytë kina vendosë më në emision. E, po kjo shumë e mirë. Për kënë e kina bu? Për njerës të... Për publikun. Normal. Oke, pytja e parë, që përdu me të abu lidhet pikresht me Facebookun, me rubrikën në cilën jeti sot i ftum. A ki Facebook, personalisht? Kam Facebook. A i shumë aktiv, a ka faqe tjera në emrin tënd, apo është vetëm... Po, është edhe një fanpage në emrin tim, cilën nuk e kontroloj, në kontrolën një kusht tjetër, po Facebook kam meq shumë, që kontaktaj ko pas kohë, po, jo më dhe administratorin Hajzonë, cilën ko pas kohë aty, po stoj, thashe thame, traqe, bla bla, dhe thash. Soje i... Soje i gjatë, a soje i shkurt? Soje i trash, soje i tull. Soje i dhonën mas Facebookut, so shpesh hënë në telefon me kësyrë qka ka tre, so bën lojka, so bën komente, so t'interesojnë qka po bojnë tjertë ku janë, me ka njënë. Ishtë dashtë më smukon shumë aktive në Facebook, po që tash në ka bo Facebooku veç për diqëmëri që po duhet me pas iPhone-in në ndorë, besaves babi shpesh më thëtë, hekjat iPhone pëjtore, ma shpesh ri me iPhone në ndorë, se di pse, por më duke që nuk jam veqone me iPhone në ndorë, janë krejt, me iPhone tërë, mësë përbjën që përbjën në reklamë me Samsung që dikush, po jam aktive në Facebook, nësë tam shumë, po jam, në është ta një katërtën, një tretën e ditës. Okej, këto pytje, në fakt, duhet me përmend faktin që pak ma herët para një gjysë more, kër e kontrolova fanpage-in, ishin 299 pytje, që ka sigurisht ajë numër është dash me uri dheri tani, mirë po nave që kemi përzit 21 prej këtyre pytjeve. 21, për shkak se jemi në televizionin 21. Dhe jemi në shekullin 21, ne jemi në hap me kohën, faleminderit shumë. Pytja e parë. Pytja radhës. Cila është durata më i mirë që kemi ardhri më tani prej fitore Tahirit? Fitore Tahirit? Mos për një. A, pytja është prej fitore Tahirit, se me ndova që është dhurata prej fitore Tahirit. Wow, kush është ajo, këta? Jo, pytja është. Cila është dhurata që unë e ko marë... Që e ke marë dhe tani. Maj mira. Që ty të kalum për shtypje. Dhurata maj mira zakurinisht bëhet verës për mu, kur kom e shku në deti, shkak që në siguri nuk kam mjetë materiale shumë, që duna me thonë babit me më financu pak ma shumë, që është dhurata për vjetë botë ka një dhurata shumë e mirë për mu verës, prej babit, që duhet me më financu pak ma shumë, për me najtën e pak ma gjatë në deti. E dha kënaq është në deti. Po qyrë s'kënaq, në maj qyrë s'kënaq, në. Ok, pytja dytë prej Rina Fezullahut. Cile është ushqimi ëtë i preferuar? Ushqimi preferuar imi është zakonisht që ka bënë mami, unë e kënaqna, që bënë mami se mëngjes nuk ka. Me mëngjes nuk ka, dalë pi kafe, uj, cigare, me keqardhe për thamë, po, e ha drekë. E drekën e bënë mami, mami jam që e bënë drekën shumë mirë, drekë nuk ka unë në qytetë, po hanë shpe. Ushqimi preferuar imi është që ka dhe që bënë mami jam për drekë, është shumë e mirë. A ndonë një herë ti me i bu mami të shka për drekë? Po, më së të më rale heqë, po,
po na jare na surprizë diçka, po jo gjell diçka se s'di me marru unë. Çka din mas mirë me marru? A çka di mas mirë me marru? Është mas mirë di me luajtë teatër, me luajtë në film, po me marru gjell drejt diçka në shtëpi, jo, me marru om let, pallaçin ka çebesa e kam su pak. Gati jam në finale. Gati jam në finale me mësu krejt. Po omlet di me bo, që mjafton, nai atë Në shpaget, në i diska. Po, edhe shpageta. Ok, pytja tret, malsore ferate, cili vend të kalion për shtypje më shumë të që i ke vizitu dhere më tane? Pa tjetër se duhet me mendoj që gjatë ku ti kalion për shtypje Dhërmia. Unë në Dhërmi shkoj me plot knaqësi, me dashnin më të madhe, me dashnin më të madhe që e kom zbuluat vend, prej që është në 2003-ën kur kom qenë për herë të parë, E kom botë të natë rrugë për me mri mas parë dhe atje, dhe sa unë dreq rruga, edhe nuk du më zbulu asë një vend tjetër në botë, përveç jugut shqiptar, për këtë dhe tonë, matë mirë në botë. Pajtona me ty, a ke qenë edhe këtë vesh, pësaj? Edhe, pajtona me ty, shumë. A ke qenë edhe këtë verë në dërmi? Pa dëshem, normal, gjithë shkoj verës, gjithë do verë shkoj veç në dërmi. Super. Në arta shkoj edhe pak ma nej, pak ma knej, po, Kryesisht në jugë të Shqipnisë. Jo, mënu edhe unë mi bindë shësnin tam, një një pritë cilve, këna këtu kamermanin sa di, kur mi thonë, hajde sa dhe këtë në mi për buë, është më mirë po. E pash, në fillem e pash në qere që të qka... Po, besoj që verën tjetër kemi më shku. Lavdina ja shoj. Unë e kam një pytje. Sa dhe, pse nuk përshkon Dhërmi të kur, falj? Ulqini përse ma shumë. Ua, edhe ulqini është i orë në që besa, Shpresoj që një ditë do ta marrim. Shpresave të së fundit. Lavdina Jashari, pyet për fillet e karrierës tonë dhe në aktrem. Fillet e karrierës, qysh kur kam fillu? Po. Kam fillu studimet, pra kam... Une kam fillu qysh para luftës, prej kur kam qenë klasë 4, 5, me recitale, me imitime, me shkëshantatër, imitojsh aktorët, aktorët e ndryshëm, që atërë kanë qenë hapat e partë mi fillet e para pra të aktrimit. Kërë këmë kryu dhe shkollën e mesme, në 2004-ën jëmë registru në Akademi të Arteve, në 2007-ën këmë diplomu, të përsërisha i më nderuar, cilën e duesh e respektoj edhe përshëndes shumë Ilire Vince, në 2007-ën këmë diplomu, në 2009-ën këmë diplomu në master, këmë temën e diplomës në master, në master këmë diplomu të profesoresha i me nderuar, pra për thamë, Ilire Vinca. Unë këmë pas emision në radio, këmë punu në radio, këmë pas serial, këmë lujtë serial të tre Gjerman të fillimisht, ka qenë teatri Odaj që i ka hapë dyrt mas pari për trit, për aktor të ri fillimisht, teatri Odaj konë si teatr i parë që i ka ofru trit të Aktor të ri, teatri Oda i ka prezentu mas pari. Mas pari unë jëmë prezentu në teatrin Oda, shfaqja i me pare ka qenë teatrin Oda, lufta i lirë romake, në regjit Florent Mehmetit, pastaj në teatr kumtar të Agim Selimi, Liria po vjen, në regjit profesorit Agim Selimi, tekstit Milazim Krasniqit, profesorit Milazim Krasniqit, e tjere kështu, Kështu me radhë, pasaj kom fillu me seriale, ku s'kom mujtë mu angazhu shumë në teatr, edhe pse teatri kohën e fundit ka qenë shumë i klanizum, me keqarde po e thamë, me ish drejtoreshën që ka qenë, teatri ka qenë i klanizum, edhe kanë qenë vetëm një pjesë e vogël aktorve, që kanë lujtë ko pas kohë, po aktor tjertë nuk janë angazhu si unë, ai tjetri, po kur kush nuk ka pytë, nuk ka bujnë, Për shambull, kur kush nuk e ka pyt pëse filan aktori nuk lu në teatr, pëse filan aktori nuk lu në teatr, kur nuk e di pëse ndodhë kjo, pëse... Po, kom lujt serial, kom pas serialin Spital X-in, cilinën edhe kom darë shumë, kena lujt dy vjetë e gjusë, kom lujt... Kom pas emisionin Super Gogo, cilinën edhe aty kom lujt dy vjetë e gjusë, kom lujt... Pas taj në kombinat, ku e kena përfundu tash sezonin e dytë, që të është, si duke të dhe jemi negociata me Nistenishin, me televizionin e ju, pra,
që besoj që këtu do të vjen për sezonin e tretë, nuk e di. E kështu me radhë. Në Klan Kosova e kam një projekt ri, që po e lo surprizë deri sa të bëhet. Okej, okay. Kritë këto pytjet që kom pas me t'i bu për fond, i thajtë se tash. I thasha, do më do nuk kry, ditën e mirë, a të shkoj? Ja, ja, zduhet mi mbetë bërë gjasë se atyna që kanë, kam pas durem, me pritë në randë aty me shkrujtë në Facebook edhe që ndoshta tash po e shikojnë edhe po e presin pytjen e tëne. Agnesa Agushi, cilin prej aktorve botror e idealizoni? Pra e idealizoni, po e ide, më pëlqenë shumë aktorë botror si Sean Penn, Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, Matt Damon, e cetera, ka plot aktorë të Hollywoodit që i du shumë, edhe i përcjeli më ndje, i përcjeli ko pas ko edhe pres filmat që dalin, e i marë edhe ju rigati, shumë aktor, nuk më imi datë, ashtë kam shumë aktor që i do të Hollywoodit. Okej, okay. Kenan Mustafa, thot veqe një kujtem nga fëmiria që ende e kujton edhe qesh me të. Një mërë Kenan. Një moment nga fëmiria. Se ditë ashtë nuk për më kujtojt, nështë ta më fund kujtojt, dhe i më fund të emisionit nështë ta më kujtojt, nuk do t'im besim bërgjë Kenanet, nuk kena me t'me t'bërgjë, me siguri ta shonë në fund të emisionit, mos për më kujtojt, diqka se mu zakon ishtë të më kujtojnë, se në të he, që, se di, ta shtë për më kujtojt, okay, po me siguri në fund të emisionit, nuk do t'im besim bërgjë. Vëqë me ndoj ku pas ku e kujtojnë. Do t'a kem parat. Cili aktor shqiptar të pëlqen më shumëtit, pyet Fidan Shabani. E përshëndes Fidan Shabani shumë. Aktor shqiptar që më pëlqen më shumë ti, Luan Jaha, Armand Morina, Shkumbini Strefi, aktori më gjesë pas, profesor Joni Madh, Faruk Begolli, është më radhë. E di që, bëzë bisetë që këmi bu dje për Nasera Funën, e di që i keni mendem të mirë. Po, Nasera Funën e kom shok shumë të mirë, kam shok shumë të mirë, po të arova me se djep atë më bisedën për ta. Nasirën e kam shok shumë të mirë, edhe respektoj shumë, edhe du shumë, edhe kam raporte shumë të mira me ta. Edhe Nasirën është i mirë, pa të shumë. Okej. Okay. Emine Bajraktari, atë kujtohet që menduria me madhe që ki bëndë në njerë? Kujtohet Emine, po nuk e thëmë dhe. Nuk e thëmë dhe. Ma mirë që nuk jo. Për thëtë besëmëni. Musli Alia, qëfar muzike të pëlqen shqipa po anglesht? Shqipa anglesht, nuk ka rëndësi, edhe pëse. Edhe më përgjithësi qëfar zhondra të gjënë? Ko më parë këmë dëgjonë, këmë dashë muzikën elektronike, kur këmë qenë pak më eri, normal. Tash, pak, nuk po thamë që jëm plak, po jëm tol, as jëm trash, po jëm pak me kalimin e kohës, kur i kom bo pak ma shumë vjetë. Tash nuk jam shumë adhuru si madhi muzikës elektronike, po e ndëgjaj ko pas ko, po në ndëgjaj muzikë shqip. Shqip, la, unë jetoj ku që ze marë frymë shqip. Bravo, profesor. Faleminderit. Na përshkruaj vetën tënde me tri fjallë. Na përshkruaj vetën tënde me tri fjallë. Unë jem veti treti si veti 98. Jem tre si tenk, të tret me një tenk, që edhe njësë për më kujtohet. Kriken, së tani. Falënderit. Për pari me lëshoni, thot, për pos aktrimi, cilin profesion tjetër do t'a zgjedhja? Me thonë mjekësin, nuk më kishku në shta, më thonë kësha pas që më konë mjekë, dhe pse mami jam ka pas që gjatë më konë mjekë, bile dikush prej djemve na jena tri djem familje, babi mami edhe na tri djem besarti, besforti unë edhe i gëzoni vogël, vlau i madhe, ka profesion regjin e filmit, unë aktrimin, të shojnë me gëzoni shala po botë mjek, po unë nuk e di që kësha mujt me përgjith në emision tjetër, përveç profesionit tem aktrimit, regji ose më produksion, diçka që ka të qoftë, po për rreth aktrimit. Një pytje në cilën hoza shumë shpesh, përderisoj përgjith dhe pytjet, ke aji biri i Luan Dakës, shu që ndështë ta lenë mi ju të regu përgjith ata që nuk e din që je, edhe që ndoshta kjo është arsyja pse ka vazhdu kjo trashëgimia për... Po, fatmirësisht, ka vazhdu trashëgimia. Babi ka qenë, babi është aktor, regjisor filmet, është profesor në Akademinë e Arteve,
Luandaka është papi im, cilin e duhe respektoj shumë, cilin ti kam edhe bërqë shumë, edhe unë jëmë djali ti. Bispare pushimit adhe kështu. Pa që para pushimit mas shumë t'je duha, ta e thash. Desa, thët, si është jeta e një aktore? Në Kosovë. Në Kosovë. Fatkeqësisht, në Kosovë jeta e një aktore është shumë e vështirë, me që industria e filmit është krejt pak e zhvillume, edhe nuk hecë për para shumë, po jeta aktorit në Kosovë nuk është shumë e mirë, për të disa nuk ka kushte, për të nuk ka punë, ka punë vetëm për disa, për ata që janë të angazhumë, për ata që janë të angazhumë, normal që është mirë, për ata që nuk janë të angazhumë, vjen ketë, se unë kam shumë shokë, shokë e shokë, që të janë aktorë, janë aktorë të shkëllqyshëm që besa, edhe janë pa punë, po jetë aktorit në Kosovë është, fatkeqësisht, jo shumë e mirë. Beari Bishe, thot ku ndjen veten më mirë, në teatr apo në televizion? Në teatr, natyrisht që çdo aktor ndjen veten më mirë në teatr, se ka emocione më shumë, se ka normal ka emocione më shumë, po edhe në televizion nuk është keq. E sidomos kur je me Blerona Zeqiri në emision. Faleminderit shumë. Po kjo ke mas, kjo ke mas fakti që mujta me bo për ty. A po na tregon ndonjë rast që të ka ndodhur interesant gjatë xhirimeve ose ndonjë gabim do këto ekseset e vogla që din me ndodhë në për teatra, në për skena televizive? E di që janë të shumë ta, po di shka pak ma e veçantë. E di... E këto janë shumë të shtira, se janë të shumë ta, e ta një s'kujtojnë kur, po qemi një rast, në Spitalix, e na konë të gjiru, edhe gjërojshëm me buba, që si mikrofona, edhe kishëm me dhone, edhe Ylber Bardhi, kolegojnë, edhe u fusëshëm na në zyre të drejtori, edhe a i kishëm na thonë shkoni në Gjakovë, me që diqka paketa, edhe une nuk e lejsha me folja, po isha, po po e dim Prizren, edhe mersha Ylberin shpejsh, dilshim jashtë, a i thëke, jo, na u këthejshim, thëke, jo në Prizren, une, po po e di, në Ferizaj, edhe mersha, me njerë Ylberin me do, a jo, u këthejsha, edhe u këtheva për herën e tretë, thash, po e dim, vuqitërën, edhe dola jashtë, veç kur ka bujt beri, u, vuqitërën anonën ty, e karu krej që e ka mikrofonin me vejtë këto, e që kjo kënë një një fejtë, nëse që më kujtu një një fejtë. Fatmirësisht, nuk a që e në mizion dërri për drejtë, ose nuk u kënë. Fatmirësisht. Okej, po saj përket teatrit, të reguve dhe vetë që emocionet jënë shumat në dhaja, edhe normalisht përgjithësia është shumë e madhe. Në teatër, absolutisht. A të ka ndodhë në një hemë, dëni, rast i tilë? Për, hemë bëllqyshë, kemë. Si i vëmendshëm? Pëse s'po të reguash i vëmendshëm? Po dhuqë që si jam këtëla? Thash, a të ka ndodhë një rast i njëjtë, që kjo që i të regove për Spitalex në teatër, ty marë para sy shqe, para publikut, është një përgjithësi shumë e madhe. Po, më ka ndodhë rast, pikrësht në lufta i Lirë Romake, që për me në shfaqe në Florent Mehmetit, aty ku më ga bu dhe qka, po falë kolegut Nasera Funa që për me në parës, a i më ka ndzirë për i situatës me njerë, se për njerë këmë haru teksin, pjesën që këmë pasë, po Naseri është shumë gjivoj gjillë, edhe më kanë dherë për situatës. Ka qenë që kërë rast, nuk e di nëse kom pas në e rast tjetër. Okej. Pytjet e shikuzve na bënë me dalë pri temës temë, kështu që mësë së qytetë. Shkur ta kam isha sporti juaj i preferuar? Sporti im i preferuar? Thëmë volejbolli nuk është. Tenise, ping-pong, futbol. Sporti im ishë futbol, këmë qëtë me lujtë. Lujtë ka njerë me shokë. Edhe pse shumë rallë, duhet me lujtë pak ma shpesh, po futbol. Cili prej ekipeve ndërkombëtare e favorizan? Interin. E favorizaj Interin, e du shumë Interin. Po më nëjtë tash e du pak ma pak, për para e kumë dash pak ma shumë, kone Ronaldës. Se Ronaldo ka lujtë në Inter, kur kumë qenë unë e i vogël krejtë, Ronaldo ka lujtë në Inter, koha kur e kemi për cjellë, kemi dash krejtë bota Ronaldon, edhe unë e kumë dash Ronaldon, Ronaldo ka qenë njoni prej lojtarëve të mi që i kom dashtë mas shumë, dhe i ka lujtë një Interin, dhe unë kom dashtë Interin, a i shkoj për Interin, dhe unë meta të e dashtë ala Interin. Se po kjerë, ha? Se shumë njërë që sharoke e kalë zove që ta. Faleminderit. A më brava, kjo një plus për profesionin tënë. Të regam, që shion raportet e besportit me kolegët,
në aktrem, ka, më thonë, në i rrasë kur dilni edhe takoni edhe nëse s'keni proba dhe nëse nuk keni takime. Absolutisht, na ma shumë kena takime, kushtot... Private. Private, se të punës, se ata që thash më pak ma ere të punë, kena shumë pak, takime kena shumë ma shumë, shumë me shok, me kolegë të punë, me kolegë teatrit, me aktorë, me aktore, me kolegë tonë, po punë që thash kena shumë pak, mm-hmm. takime kena shumë ma shumë. Okay. E preferon shumë jetën e natës? Që ka raportet besporti me Prishtinën edhe jetën e natës? Që ka raportet besporti me jetën e natës? Për para, që thash pak si ma eret, kore kom ndëgju muzikën elektronike, kom dasht jetën e natës pak ma shumë, tash pak ma pak. Tash s'po dal, do më thonë, a? Nuk është që s'po dal, më s'po ma shto, që shkesha i taj puste. Po, po dal, po pak ma pak. Okej, pytja tjetër, ku keni luajtur, projekte, cilë është projekte më i dashur? E, unë kom lujt, kom lujt shumë atë kom lujt. Cilë është projekte më i dashur që keni luajtur, qoftë në film apo teatr? Projekte më i dashur që kom pas, ka qenë... Cilin e cilësën? Spitalikësi. Seriali mi preferun ka qenë Spitalikësi që kom dashur shumë, edhe alo e du shumë, edhe alo në iherë në YouTube e shikoj, po e shikoj me ndje se për një më më ka me të pikë në zemër që u krybë serial, ku më dashtë shumë. Ke qenë një personaj shumë i dashur për që të publikun. Falim i ndërit. Ska fërse. Okay, pytja tjetër, kur je bo më shumë të nërvaz dhe pse, Arzana Kashi? Kur je bo më shumë të nërvaz dhe... Ose, a bo është kështë më përgjësi nërvaz shpejt? Se jo, unë nuk unë. Po dok në shumë të qesharak, falim i ndërit shumë, kështë më pojnë shumë. Bona nërvaz, po pak ma në prallë. Jo shumë shpesh, nuk e kam, nuk është e natyrës teme mu bo nërvaz shumë, bona më së të më rallë e heq, po na i herë. Po është shumë e rallë, edhe kalu se shumë shpejt, këthejna shumë shpejt, në gjendje normale, si që po duke më tani. Kështë për kujdeset për veshjen të ndë? Për veshjen, për lukun të me thash pak më eret, për kujdeset mami im të cilën e përshëndes. O, mami, harove. Mami, dhe dhe për veshjen, me ndova që vetëm për grimin për, dhe flokët. Për grimin dhe flokët e mi, për kujdeset Adi, nona, për veri famshëm, të cilën e përshëndes shumë. A i mi bon flokët zakonesh, nuk i bëjt të dikush tjetër, se jë mësu e vite, të a i bëjt gjithë. Okej, për du më rikëthy të qaj e pytja më stimbe si më bërës. Ko? Shere ose në gjarja më e lezeqme që të ka ndodhë si thmi që edhe tash kërë kujton. Për zotën nuk e ti, se ti së për më kujton në i razë. Zakonisht thmi ti bujnë së të shere. Më kujton momente që nuk mu i mjëdhon, më kujton plët momente që nuk mu i mjëdhon, por nuk e di në i razë që e kësha vequ që kësha mujt me thonë drejt për drejt në emision. Po më vjenë shumë keqë prej Kenanit, a ke Kenanit kjo? Po nuk po më kujtohet në e rast që kësha mujtë. Lem ti maj pak, shumica e fmive. Po do në ma kujtu ti mu po mirin të ema, sa i nga ku në shogu, ku në ti fmive, ka dalë vazë, nuk më s'po mërë ka jetë jetë në emisioni. Hajde. Sa ku në eshtë fmit, problemet ma ndoja, ose shirët ma ndoja që i bujnë mes blazërve dhe mutrave, këtë në këtë rast, pas... Unë mutër s'kam, më stëm shëqerë. Okej, okay, kislo. Kështu që, a ka në i shërë mes juve dyve që ka ndodhë? Ka shërë shumë. Si do mos me vlanë temë të madhën, që a i vogli është 10 vjetë ma i vogli të zonë, eh? Me të s'kom pas shërë, kom pas shërë me vlanë e madhë. Ja kom të komën. Kenan, besoj që keni format gogja e mirë, që e tregova besartit, ja kom të komën, e na kon të shku të gjyshja, edhe kon di mërë, a i kon pak ma i trash, unë e pak ma i tholë, edhe kom shty urzu, edhe ka të komën që një rast, bravo, që shumë një mëve. Po më pëlqem, lërë, falinderit shumë. Pytja e fundit. E fundit. Që shë kalon Besfort i kohën e lirë? Besfort i kohën e lirë, del, pjen kafe, thashtë pak ma eret, takot me kolegë, me zakonisht takona me kolegën, shokën tim Armand Marinën, në cilën e du edhe respektaj shumë, aktorin e madhë. Ta një dalë, shetiti, këthejna në shpej, ha drekë, që thash drekën e preferume që du mami temë shumë. Natën, najherë dalë, najherë s'dalë, edhe kështu. Nuk ka diqka shumë të veçanë, shumë specifike. Kom dëgju që dinë shumë gjuhë, mi folë, është të vërtet. Shumë gjuhë? Po.
Unë di gju, nuk di shumë mirë krejt, di anglesht, di turqesht, di sërbë kroatesht, dhe pëse s'du me folë, di romqe, ama qështuë, egjiptase, qështuë, që mos më ofendu kërkosh, e di një poezi. Hajde. Në gjuhën rome, nëse më kujtohet. Sos ke daras, sos ke garav, dios, la gjas të tartë të ramorti a kjerang. O, Roma, diqka që është të se di s'pun kujtohet. A ke italë është asë fazë gjuhës. Jo, kjo ke... Në gjuhën rome. E pse ka njerë duke që... Djeve tërqertë. Hajde pak kësër. Qekmish këshë ma këzim e sërë me dhe duda klarë këpë kërë mëzë dhe këzërët i jorë. Sa dekës ka zazës. Jene kërë shumë a keqë mishë utanë masë i jorë, rinat dhe masurat dhe ma këzërët i jorë. Belki dhe bujës dhe më vuruldu, sahibi olla ma dhe më jarë, so arë më erë keke jene se një shëmarë, gde ishti në budinja. Shë? Anglesht? Djeva anglesht. Sweet dreams are made of this. Shë, që për dishat anglesht. E u drenit, e u të rungu i fisit, i shkëllëqimin, ja je plisit, palca shkëmbit, qi qavicës, e u shtatë zemra, ta zem galicës. Bravo! Falemderit, falemderit? Bravo, besë, falemderit shumë se në adhruve këtu momente, për një ma shumë të mira, unë personalisht të knoqë, ashtë që shpresoj që edhe ata që ka ndjek emisionin, ka kalu mirë. Për fund, edhe pse i përmende pak ma herët, pak a shumë disa pri projekteve në cilat mund është me u kyqë në një të ardhme të afer, ta ka diçka që mu i me prit prej Besfortit, një projekt tjetër? Që ta që e thash projekti i radhe që është në Klan Kosova, që po du me lënë surpriz, që ala se kena po, nuk e kena tregu, po unë jem të shkru një fel, në që një kohë, nësë thëmë një kohë gjatë, po jëm të shkru një film, që besa kum nalë atë film në gjysë, kum vazhdu një film tjetër, po prapë jëmë këthyjt e këj film, jëm të shkru një film. Ok, super. Për qëfar afate, mund është me përfundu? Nuk e di unë e filmin muj me përfundu, po kur muj me gjithë mjetët, dhe kur muj me fillu, me realizu filmin, e shëpuna, e shofi me bëjmë. Falemderit edhe njëherë shumë, a ki diçka me thonë për fund kjo pytja dhe për... Jo, përveç më pëlqen të shumë. Falemderit shumë. A vetë në i syzat edhe thuju natën e mirë, se kur i përnë në syzat i do këtë natë. Natën e mirë. A ki me dalë, apo sonde? Po, ka me dalë sonde, e dilët, sonde s'dilët. Dilët, dilët. Falemderit besuart edhe njëherë shumë. Falemderit shumë edhe për ju.